Një studim i Institutit Demokraci për Zhvillim tregon se një përqindje e vogël e qytetarëve në Kosovë mbështesin projektin ashtu quajtur Mini Shengeni Ballkanik. Visar Gjambazi, autori këtij studimi, thotë se sipas hulumtimit të kryer në muajin dhjetor të vitit të kaluar, qytetarët anketuar kanë pak njohuri për nismën. Në përgjithësi 38% e qytetarëve deklaruan se ishte një vendim i gabuar i Kosovës, ndërsa në anën tjetër vetëm 17% e qytetarëve deklaruan se ishte një vendim i mirë apo shumë i mirë për vendin. Mirë po, në anën tjetër, kur i pyetëm qytetarët se sa kanë informacion rreth Mini Shengenit Ballkanik, numri i atyre të cilët thanë se ishin jo të informuar mirë apo pak të informuar ishte 38%, ndërsa vetëm 18% e qytetarëve deklaruan se kanë qenë të informuar apo të informuar mirë. Zoti Gjambazi thotë se Mini Shengeni si nisme ka dështuar të marrë mbështetjen politike dhe zotimin e të gjitha qeverive të Ballkanit Perëndimor dhe si projekt shihet vështirë i realizueshëm. Fakti që kjo iniciativë u lansua në Novi Sad të Serbisë në patronazhin e presidentit serb Vučić krijoi një problem për vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, sidomos për këto vende të cilat sigurisht Kosova që nuk kanë raporte të mira me qeverinë në Beograd. Kosova është zotuar me marrëveshjen e 4 shtatorit në shtëpinë e Barse do të bëhet pjesë e projektit për lëvizjen e lirë që është bërë i njohur si Mini Shengeni Ballkanik. Projekti i cili është kundërshtuar nga forcat politike në Kosovë, sipas analistës Donika Emini, do të jetë vështirë i zbatueshëm. Në Kosovë ende ekziston, do të thonë, një dilemë se a ka punime me Mini Shengeni, ka më ikë bariera për Kosovën, sepse oj nisu prej një shteti i cili më shumë ti krijon bariera për Kosovën në aspektin rajonal, edhe do të thonë kjo mosbesimi me edhe me ramë realisht, nëse është edhe marrëdhënia Kosovë-Shqipëri me përpunën Mini Shengeni kanë qenë belgjit të tensionume. Analistët thonë se ideja e dalë nga procesi Berlinit për bashkëpunim rajonal për lëvizjen e lirë të njerëzve dhe madhrave do të jetë më e zbatueshme për shkak të mbështetjes nga Bashkimi Evropian dhe mekanizmave për jetësimin e një ideje të tillë. Ata thonë se një rol të rëndësishëm për zbatimin e këtyre nismave luan normalizimi marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Bisedimet për këtë çështje pritet të rinisin në mesin e muajit qershor, kur pritet të mbahet takimi i parë ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti takoi sot kryetarin e Lidhjes Demokratike në opozitë Lumir Avdijiku në kuadër të këshillimeve për bashkëndrimin e politikave përballë këtyre bisedimeve. Zoti Avdijiku tha se i ka dorëzuar kryeministrit një dokument lidhur me bisedimet. Ky dokument përmban parimet që duhet Kosova të mbrojë, e që janë diskutimi mbi bazën e vendimit të GND-s mbi pavarësinë e Kosovës, mbrojtja e integritetit territorial, ruajtja e karakterit unitar të Kosovës dhe rendit kushtetus. Gjithashtu dhe rezultatin final që duhet të jetë njohja ndërsjell dhe antarësimi në BE dhe në NATO. Zoti Avdijiku tha se këto bisedime nuk duhet të mbahen pa pjesëmarrjen e Shteteve të Bashkuara, një qendrim të tillë shprehu një ditë më parë dhe kryetari i Aleancës për Amerinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë.